Seanca hapet. Si ndjeheni? Çka? Hajt mo. Qën keni të dy simpatik, pse doni të ndaheni? Qa simpatike është kjo mi? U rregullu sa erdhë në Tiranë. Kush flet aman? Ky akoma ka banjën në fund të borit. Është ka thonë e qenit atje mi. Rini për erë të parë kjo, ke banjën ka dytë, ju dukë si kur rini më parukeri. Qfar ka mes jush që nuk shkon? Ky nuk i plëcon kushtet e një burri bashkohar. Qfar, zbën për burë? Po mi pra, thuj, bëja po zbëj për burë. Bën, moj bën, po e shkel më mbrapa. Si e shkel? Shiko, kur u martun ne, kjo donë të dashni natë për natë. Por e doja, ti ishte ashtu nuk u martoja fare, rria e maman. Të pak të një herë. Po ky? Dy herë. Jo mri jo. Dy herë para buke e një herë mas buke. E ka si ilaç kjo. Mrekulli. Po thuj pra kësajt. A di që më thot apo jo? Bëjmë që kemi për të bo, mas ane hajmë buke. Interesante. Ama jep pak numrin e celularit. Me e pse, dhe fësuno se pse këmë dru numrin s'du të amonri kjo. Se ankohesh, ku ta gjesh? Ai imi e ka 2 ose 3 herë në muaj. A sa ke numrin e celularit ti? Ta jap më vonë se imi në gjyq tani. Mendo, mendo. Ky, kur më prek, me një fjalë, kur jemi në shtrat, më prish të tërë tualetin. Është pun dreqi me këtë mi. Më e kap ke kohë më thotë mos më prek se më grisë qëratit. E prek e flokët thotë më prishe flokët, e puth në buzë, thot mojqet kujsh në buzëve. Po, more, po, unë me zi regulohem. Do t'i apës do, këte i se e mi, këtu filloj në shërri parë. Pas ta ju në qohem, regulohem nga e para, flokët, tualetin, buzët, dhe ky, prap nga fillimi. Me sa duket të donë ty. Se mos vetë mua, njerë kujshja së murë, shikon të e manë ti me jakë shtu. Po do t'a shofëmi. Kam respekt, e kam vjerë. Qa thot kjo me? A, respekti është respekt? Ske pa babën tim ti. Se herë që vjej, kjo i del me robe transparente. E ne i shkreti u tot, a i përplaset me priftin. Jo po me hoxën. Ma të mos je ka emrin se a robe dhe shi me kërbastarin. Në shpin time jam. Ri edhe nudo. Nudo? Lakuriqmi të me thonë. Kom lën lesh të pagujt me e bot bukur këte. Flit me kultur, se jemi në gjysh këtu, para publikut. Jam i jo ta morin vesht, se kom lën lesh me eq kjo lesh. Mjaft tani, se u bë gjysh leshi, ky e filloj. Jam ri jo, kur e kam pa not në par këte, më duk si dhi. Leshatore, thuaj. E pra e, po kom pagujti depilator, sa me blej ekskavator. Femra duhet të depilohet, se nuk i shkohet burrit me qime në kravat. Tomi po, fush, janë pare të mija ato, kam lonë lesht me i qitu. Fëmi, skeni. Me këto fëmi, hua, kulmi. Thuj pra drejtën. E kishim lonë që 3 vitet e parat martesës t'i qisëshim funin dashnis. Pastaj, do mendohemi për fëmi. Se imjen e mot pjekë, si ju thonë. Ku piqesh ti, more, ku piqesh? Kjo s'dias me numrumi. Shko 4 herë me këtë, thot kemi shku 2 herë. Ku, në jave? Qfar jave, thuat i mojë. Në natë, në natë! E sa e ke numrin e celularit ti? Pa, dhe ah, po. Do me thënë, shkaku i divorcit tuaj, është se buri juaj ju prish lukun dhe tualetin në krevat. Po që më zhvesh. Dhe ka qef mi hedhi robat fap në përdhëm. Me pengjere myll, se mos bini robe për jashtë. Gjykata e shkallës parë vendosi që si fillim burrit ju takoj një herë në javë. Dhe ta di për liqë këmi? Sot u merë vendimi, nesër ndarë këtë dhoma. Bam i pjederës. Pse i pjederës i tash? Po ky. Ky si ky ma. Mos më pyt se po i bie, po më pyt me qëfar po i bie. Ua, kulmi, me gjithmene?
Rehemi kjo, rehe. Nuk gënjej, ky nat për nat, bam, bam, derës. Unë them pse i bie, këm thot mos më pyt pse i bie, po më pyt me qa po i bie. Mos të keqen gjyqtarja, se vritesh. Ua, wow, jura të fikët. Hikmi drejtë se në ape punë të shti.